Cila është moderatoria më e mirë e Top Channel sipas Ledion Licos. Në emisionin më lër të flas të binjakve, Vesha ishte i ftuar edhe moderatori Ledion Lico. Gjatë bisedës Donaldi i ka drejtuar moderatorit pyetjen: "Kush mendoni se është moderatori dhe moderatoria më e mirë në Top Channel?" Si moderator mendoj Isli Islami, mendoj që është shumë i zoti. Këto kohë që më është dashur të dëgjoj shumë radion, kam një vlerësim të madh për Isli. Ka batuta vërtet organike. Moderatore, si moderatore do të zgjidhja Bora Zemanin. Mendoj se me punën e bërë kohët e fundit ka dalë më në dritë, ka thënë Ledioni. Ai gjithashtu ka thënë se e priste që pasi Bora vendosi të linte programin, mendonte se do të ishte pjesë e emisionit të vëllezërve Veshe. Më pas i ka drejtuar Donaldit pyetjen, edhe publiku do të ishte dakord nëse ti do të aftoje Borën. Do të ishte edhe ti dakord? Por si duke Donaldi nuk donte të jepte një përgjigje dhe e mbylli bisedën duke i drejtuar Ledionit një tjetër pyetje. Ai u pyetën nga Donaldi edhe për këshillën që do të jepte fëmijëve të tij kur ta shoj intervistën pas shumë vitesh. Por kjo puntat ka qenë mjaft e bukur dhe sigurisht një nga programet më humoristike të realizuara deri më tani në Top Channel.